Selamu alaikum, shikues të nderuar, kudo që jeni, Allah ju shpërblyft për kohën që po e dani. Tash jemi këtu te xhamia Masjid Al Faruk. Kjo është xhamia në Brooklyn, është mahalla. Mahalla gati është këtë muslimanve. Kjo ajo, këtë natonë këtë është muslimanve. Xhamia është 3-4 katësh. Dhe, alhamdulillah, është moti e bombe. Ezani i Drekës. Të thirën në Brooklyn. Ezani i Drekës të thirën në Brooklyn. Për jashtë, alhamdulillah, që këtu ku jetojmë na, në Amerikë. Njerëzit ecin, edhe kur zhonë nuk thojnë. Kurzhon nuk ka problem. Nuk të kom kurzhon heq, alhamdulillah. Sa mirë kur e një në zonin, ej. Ka marrë malli me një zonin qështu për jashtë. Që kjo në gjamija që te? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masjid Al Faruk. Xhamia është këtë kjo. Kjo është këtë xhamia. Tash do të him mrena, do të akshim pak edhe prej mrena xhamia. Allah ishë për left. Kjo është e himja. Kjo është një himja për me hip nalt. Closing drive for Yemen. Yemen. Xhamia është mas shumëti për Yemen. Këto është një dhomë e vogël për namaz. Në vogë. Këto është Abdeshonja. Edhe banjot janë aty. Inshallah tash do ta marr një abdes. Gati për me fal drekën se thirrje zoni. Tash po shkojmë për nalt.
kohë dhe me lift. Lift e është të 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 dhe me kom tu është banjo femnëve dhe këtu mësoj në qëtu në tilën fmi tu është për motrat dhe të dedikat është për motrat. Neve në tretin kat është të shpushme të falja ku falje në burat në përmeshko ka dhe të nalt po këto i përdojnë veç për gjumo. Alhamdulillah, gjemat ka plot sa të ush dhe për gjumë mushat full. Alhamdulillah, kjo është faltore ku falemi. Alhamdulillah, që mahala jemenezve. Në era tje është këtë mahala jemenezve Madinë.